Presidenti Joe Biden i ka thënë një aleat i kyç se ai e di se mund mos jetë në gjendje të shpëtojë kandidaturën e tij nëse nuk mund të bindë publiku në ditët në vijim, se ai është gati për këtë detyrë pas një debati katastrofik javën e kaluar. Presidenti, i cili është ende thellësisht në luftën për zgjedhje, e kupton se paraqitjet e tij të ardhshme në fundjavën e festave dhe në një intervistë planifikuar për të premten me George Stephanopoulos tek ABC News janë dy shanset e tij të fundit. Por pavarësisht pretendimeve, Andrew Bates, një zëdhënës i shtëpisë së bardhë, tha se lajmi ishte absolutisht i rrem, dhe se shtëpisë së bardhë nuk i është dhënë kohë mjaftueshme për të përgjigjur. Biseda është treguesi i parë që bëhet publik se presidenti po shqyrton seriozisht nëse ai mund të shërohet pas një paraqitje shkatëruese në skenën e debatit në Atlanta të njëjtën. Shqetësimet po shtohen për qëndrueshmërinë e tij si kandidat dhe nëse ai mund të shërbejë si president edhe për 4 vite të tjera. Një këshilltar i lartë i Biden, i cili gjithashtu foli në kusht anonimati për situatën, tha se presidenti ishte i vetëdijshëm për sfidën politike me të cilën po përballet. Zyrtarët e fushatës po shikonin me nervozizëm sondazhet, duke planuar se shifrat e këqija mund të nxisin krizën. Një sondazh i CBC News të mërkurën tregoi se ish-presidenti Donald Trump ishte përpara Bidenit që nga debati me 50% në 48% në nivel kombëtar. 51% me 48% në shtetet e fushbetejës. Biden po afrohet ngadalë me zyrtarët e zgjedhur demokrat dhe ka një takim me guvernatorët demokrat në shtëpinë e bardhë të planifikuar për të mërkurën në mëngjes. Ai gjithashtu po vazhdon të kontaktojë me njerëz të cilëve u ka besuar prej kohësh dhe i ka thënë të paktën një personi se është i hapur ndaj mundësisë për televizor nëse performanca e tij në debat mund të mos funksionojë. Disa aleatë Biden kanë nënvizuar se presidenti është ende në luftën e jetës së tij politike dhe e sheh kryesisht këtë moment si një shans për t'u rikthyer nga llogaritja, siç ka bërë shumë herë gjatë karrierës së tij gjysmë shekullore.